Shkolla e mesme përgjithshme Naim Frashëri do të shembet. Vendimi është marrë nga Komiteti Shtetëror i Rindërtimit. Aktualisht, në këtë godinë nuk po zhvillohet mësim pasi rezulton e dëmtuar nga tërmeti fundëntorit 2019 dhe është në listën e objekteve arsimore që do të demolohen. Godina e këtij gjimnazi funksionon normalisht edhe 4 muaj pas lëvizjes sizmike, deri në mars të 2020-s, kur Ministria e Arsimit vendosi mbylljen e procesit mësimor për shkak të pandemisë së COVID-19. Pas goditjes sizmike, nxënësit u rikthyen në shkollë për rreth 4 muaj, deri kur ky proces u ndërpren në mbar vendin. Ndërkaq, këto 14 shtator shkolla nuk i hapi dyert. Në këto kushte, qytetarët të cilët i kanë banesat pranë shkollës apo dhe prindër, dyshojnë se godina do të prishet për t'i hapur rrugë ndërtimeve private. Shkolla Naim Frashëri pësoi dëmtime nga tërmeti, ashtu si shumë ndërtesat e tjera në Durrës. Godina edhe më herët ka pasur nevojë për rikonstruksion. Ndërkaq, nga një vëzhgim i jashtëm, dëmtimet janë të padukshme, ndërsa akti i ekspertizës për gjendjen e godinës nuk është publikuar. Në tabelën përmbledhëse përveç përcaktimit të rindërtim, nuk është vendosur nëse ai do të kryhet në të njëjtin trual, duke ngritur pikpyetje mbi arsyet e këtij vendimi. Aktualisht, nxënësit po zhvillojnë procesin mësimor në shkollën Bëramcuri në Plazh.